Kombëtarja e Shqipërisë ka mbyllur kampionatin europian të boksit U18 me fitoren e një medalje të bronzë. Protagonisti kësaj medalje është vlonjati Santiago Selimaj, i cili konkuroi në peshën deri në 75 kg, ndërkohë që edhe boksierët e tjerë kuqezi, Harlin Cera, Orgito Laha, Kristian Koço, Arbi Haxhiu, Ergis Toçi, Besir Gjetaj, bën një figurë të mirë sportive. Me këtë situatë që është realisht organizimi atje ishte shumë i përpikt, masat ishin shumë strikte në lidhje me pjesën e pandemisë dhe për sigurimin e sportistëve dhe delegacioneve që ishin atje. Në atë aktivitet morën pjesë 22 shtete. Nuk ishin gjitha shtetet për arsye të bllokimit nga ana pandemisë, por arriti për me u realizu ky kampionat evropian për 18 vjeçart. Shqipnia ka shku me 7 pesha, 7 boksiera dhe 2 trajnera. Unë edhe trajneri Dursit Anton Kikri. Në këto 7 pesha, realisht të shtatit patën ndeshje shumë të forta, me përfaqësues me kampionat të kombëtarëve të shteteve të huaja, ku në këto që spikati dhe u kthye me një rezultat jashtëzakonisht mirë, ishte pesha 75 kg, boksieri Santiago Selimaj i ekipit të Flamurtarit, i cili zuni vendin e tretë ose medaljen e bronzë në këtë aktivitet. Gjithë çunat që bane, edhe pse nuk arritën me fitu, u paraqitën në mënyrë dinjitoze, bane një boks shumë bukur, një boks luftarak. Nuk ka se kishte diferenca nërmjet boksierve tonë dhe boksierve të ekipeve të huaja, por si që kuptohet, ka rasi që ndonjëherë edhe arbitrimi favorizon shtetet më të mëdha. Sipas trajnerit shkodran të kombëtarës shqiptare Lazarin Vila, me këtë brez të rinj të talentuar, e ardhmja e boksit shqiptar është në rrugën e duhur.